Ervin, të përshëndes. Jo vetëm më tepër informacione në lidhje me këtë operacion për personat, për 7 personat e arrestuar, por të ndalemi edhe më konkretisht tek Hektor Gjeçuka që nuk është dashur i panjohur për drejtësi. Në fakt, dua ta nis me një njoftim të dytë dhe një saktësim të bërë nga ana e policisë së Tiranës, për shkak se pra nuk kemi të bëjmë me arrestimin e Hektor Gjeçukës, por vetëm me shpalljen e tij në kërkim, pasi në njoftimin e dytë të saktësuar nga ana e policisë, bën me dije se në pranga kanë rënë dy persona, të cilët janë Aleksandër Osmani, 37 vjeç, Artan Pirraçi, 50 vjeç, ndërsa janë ekzekutuar masat e sigurisë së arrestit në shtëpi për shtetasit Naim Qarri, 52 vjeç, Sajmir Kolaveri, 42 vjeç dhe Adem Metkola, 46 vjeç. Ndërkohë, sipas njoftimit të dytë, pra të saksimit që ka bërë policia e Tiranës, po punojnë për kapjen e Hektor Gjeçukës dhe Fredi Ketës, të gjithë së bashku, pra pasi akuzohen se janar të këtij viti kanë rrëmbyer një person, një 35 vjeçar, i cili bëhet fjalë për Ervis Gjigjën, banues dhe nga qyteti i Kamzës, për dhënje pasurie. Ndërkohë, nga hetimet e kryera deri më tani rezulton se Hektor Gjeçuka, i cili është edhe i kërkuar nga operacioni i SPAK në bashkëpunim me policinë e shtetit për operacionin revanshi, dyshohet se ndodhet në Dubai, një shtet kyç që policia shqiptare, por edhe autoritetet në Shqipëri kanë të paktën nuk ka një marrëveshje ekstradimi dhe të paktën dyshohet se fshihet atje, pasi nga të dhënat e sistemit tim se rezulton që të ketë dalë dhe nuk ndodhet në shtëpi, pasi janë kryer her pas here kontrole në zona të ndryshme ku ai jeton dhe në qytetin e Kamzës, por edhe për operacionin revanshi dhe nuk është kapur. Për sa i përket këtij emri, pra Hektor Gjeçukës, edhe në përgjimet e dotjes hetimore të prokurorisë së posaçme, ai dilte në krah të Ervis Martina gjatë përplasjes që ky i fundit, pra i zhdukur prej tashmë prej disa kohësh dhe nuk dihet ende fati i tij, për të tentuar vrasjen e Durim Bamit. Ka qenë pra Hektor Gjeçuka, që i cili së bashku me disa persona të tjerë kanë kontaktuar me Ervis Martinën, ku ky fundit u ka ofruar shumë të konsiderueshme parash për eliminimin fizik të Durim Bamit, pasi kishte përplasje me të, por edhe me mikun e tij, pra ish deputetin socialist në zonën e Lezhës, dhe pikërisht këto banda kanë kontaktuar Hektor Gjeçukën dhe grupin e tij për ekzekutimin e Durim Bamit, që në fakt i është bërë atentat në hyrje të fushkrujes në afërsi të Niklës, por në atë moment u dyshua Hektor Gjeçuka, që ishte një nga autorët, megjithatë nuk u kap në asnjë moment dhe nuk është arritur që të vendoset para drejtësisë, dhe së bashku me Fredi Ketën tashmë janë shpallur në kërkim edhe nga policia e Tiranës për ngjarjen e ndodhur në janar të këtij viti, ku është rrëmbyer dhe është kërcënuar, pra por edhe dhunuar Ervis Gjigjën nga qyteti i Kamzës, dhe është mbajtur për disa ditë me kërkimin e një garancie pasurore, si duket, në mënyrë që ai të lëshohej. Pikërisht për këtë ngjarje, pra janë bërë edhe ekzekutimet e masave së arrestit në shtëpi, edhe për një personazh që njihet si Naim Qarri, një biznesmen nga qyteti i Kamzës, por edhe persona të tjerë, ku dy prej tyre tashmë janë vënë në pranga dhe bëhet fjalë për Aleksandër Osmani dhe Artan Pirraçi. Ndërkohë, tre të tjerët, Naim Qarri, Sajmir Kolaveri dhe Adem Metkola, janë në arrest shtëpie, ndërsa vijon puna për kapjen e Hektor Gjeçukës dhe Fredi Ketës, 49 vjeç. Tani, më thuaj pak, në lidhje me pengmarjen e 35 vjeçarit, ku kërkonin në këmbim pasuri nga ana e familjarëve, çfarë ndodhi me këtë rast, se më the që ka ndodhur në muajin janar? Familja dhe aparat u lërua 35 vjeçari, denoncoi në polici, si rrodhën ngjarjet? Në fakt ka pasur një denoncim në policinë e shtetit, pikërisht nga familjarët, ndërsa për sa i përket shumave të parave, ende nuk dihet nëse janë dhënë apo jo, megjithatë Ervis Gjigjën në fakt të paktën sipas hetimeve, pasi të dhënat janë të pakta dhe po hetohet ende nga ana e policisë, informacionet janë se Ervis Gjigjë është liruar, por është një personazh në fakt në qytetin e Kamzës që ka edhe precedent të mëparshme penale dhe si duket ka pasur edhe njohje me grupin që e kanë rrëmbyer për dhënje pasurie, dhe rrëmbimi i tij është bërë pikërisht në janar të vitit të këtij viti, pra ku ka pasur edhe një denoncim fillimisht në policinë e Kamzës, ndërsa më pas në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku nga në bashkëpunim edhe me prokurorinë e Tiranës ka rezultuar se grupi i Hektor Gjeçukës, si duket, është pikërisht pas rrëmbimit të 35 vjeçarit Ervis Gjigjën nga qyteti i Kamzës. Më the Ervin që pikërisht 35 vjeçari që është marrë peng rezulton me precedent penal. Hektor Gjeçuka gjithashtu lidhe me operacionin revanshi, po personat e tjerë të arrestuar apo dhe ata të shpallur në kërkim rezultojnë me precedent përparshëm penal dhe në cilat ngjarje janë përfshirë, nëse po?
Të paktën sipas hetimeve kemi të bëjmë me 52 vjeçarin Naim Sharri, i cili është në arrest shtëpie, pra ndaj tij është lëshuar nga gjykata e Tiranës edhe masa e sigurisë arrestshme shtëpi, pra dhe ka pasur precedent penal në disa sherrë në fakt ordinere të zhvilluar në qytetin e Kamzës disa kohë më parë, megjithatë ende nuk dihet e plot edhe precedentet penal të personave të tjerë, pasi janë pra dy të arrestuar ndërsa tre janë në arrest shtëpie, por më të rëndat pra akuza kryesore bie mbi Hektor Xheçu, pasi ai është parë edhe si lideri apo organizatori i këtij grupi në qytetin e Kamzës, kryesisht në zonat e Zallherrit, në Bathore apo zona të tjera të qytetit të Kamzës, të cilët organizonin edhe sulme ndaj kundështarëve të tyre, por si duket kanë organizuar në janar edhe rrëmbimin e Ervis Xhixhës nga qyteti Kamzës, pra 35 vjeçarin nga Kamza. Ervin, faleminderit për raportimin lidhje me këtë çështje. Nëse ka zhvillime të reja do të jemi sërish bashkë.